Rëfehet Adhe Xharavina kam vuajtur nga kjo sëmundje për 5 vite. Ish konkurenti ka treguar se ka kur ka qeni vogël ka vuajtur për shumë kohë nga sëmundjet e kockave. A i tregoj se për 5 vite ishte në terapi dhe ka vuajtur së bashku me të dhe nëna e tij. Por kur vendosi të shkoj jashtë, doktorët i dhanë 2 tableta që për 2 javë e shëruan. Kur kam qeni vogël kam pasur një sëmundje kockash. Për 5 vite kam marrë terapi shumë të fort dhe nëna ime ka vuajtur shumë për mua. Pas 5 vitesh i ka jashtë sepse u bë keq gjendja. Atje me 2 tableta e kalova. Pra 5 vite kalova vuajtje kot sepse nuk ishin doktorët të aftë për atë që unë kisha.